Pas ditën e së mërkurës në palatin e sportit Ramazan Njala, djemët e Teuta Basket pritën ekipin e Rahovecit, një takim i vlefshëm për ligën barkombëtare. Kampionët e Shqipërisë dominuan këtë përballje prej fillimit deri në fund, duke triumfuar me rezultatin 83 kundrejt 80 pikëve të Rahovecit. Ajo që ra në sy ishte performanca në nivelin e zakonshëm të dyja ekipeve, ndikuar edhe nga temperaturat shumë të ulta, gjatë të cilave u zhvillua ndeshja. Fillimi i barabartë i lojës e la më pas vendin në përsisë lehtë të basketbollistëve të Teutës, të cilët e mbyllën çerekun e parë me 5 pikë avantazh. Në periudhën e dytë, Rahoveci ishte më mirë fillimisht duke barazuar rezultatin, por pa mundur të shkëputej, sepse në pushimin mes dy pjesëve djemtë e detit presonin me 5 pikë avantazh. Pas pushimit, ndeshja foli tërësisht për Teutën, që fal lojës më dinamike, më agresive në mbrojtje dhe më efikase në sulm, vendosi deri në 14 pikë avantazh. Në çerekun e fundit, miqtë nga Kosova tentuan përsëri përmbysjen e rezultatit. U ofruan disa pikë, por Teuta diti ta menaxhoi lojën. Takimi u mbyll me triumfin e Teuta Basket.